sot Edi Rama, bastardi direkt i gjelatve Kristaq Rama dhe Spiro Koleka, i shërbyer nga oficeri i policisë sekrete të Enver Hoxhës, Arben Kraja, prokuroria Milonaj, e denoncuar 10 herë për lidhjet me krimin dhe dhunimin e drejtave të njeriut, së bashku me gjykatësen Gjoka, të shkarkuar si e papërshtatshme nga detyra, më 2 shkurt 1996, vendosën pas një prof, fakt apo dokument, por të bazuar fund e krye në falsitet, masa kufizuese tipike për narkodiktaturat. Kështu sot, Edi Rama, me një akt urrejtje të papërmbajtur politike, urdhëroi mercenarët e vetë në prokurori dhe gjykat, Arben Krajen, ish gjelat, oficer i policisë sekrete i regjimit komunist, dhe Enkeleda Milonajn, prokurore e SPAK, me lidhje të ngushta me krimin, dhe gjykatësen Gjoka, e shkarkuar nga detyra nga Sali Berisha në vitin 1996, që të vendosin kryetarin e Partisë Demokratike, Sali Berisha, në arrest shtëpie me mbikëqyrje policore dhe ndalim të plot komunikimi.